Për herë të parë në një maternitet publik vjet në punë një eko e teknologjisë së fundit 4D. Kjo do të thotë se çiftet që presin të bëhen prindër mund të bëjnë një diagnozë më të saktë prenatale në maternitetin mbretër Esha Gjeraldin. Kjo është falë të ardhurave të qendrës të gruas dhe laboratorit, të ardhurat dytësore, kemi arritur që të fusim një eko 4D për rritjen e diagnozës prenatale. Kjo ekografi ekziston pothuajse në disa spitale private dhe në klinika, por në institucionin tonë nuk ekzistonte. Kështu që ne me këtë themi për të rritur sa më shumë diagnozën prenatale për të ndihmuar nenën dhe fëmijën në rritjen e diagnozës. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa tha se ky maternitet është keq menaxhuar për vite me radhë. Deklaratat e ministrit të Shëndetësisë lidhen me periudhën e drejtimit të spitalit nga doktor Halim Kosova, sot kandidat i djathtë për Bashkinë e Tiranës, që deri më tani në emër të tij nuk ka patur akuza. Rezulton që ky spital në shumë vite është keq menaxhuar. Ne kemi rreth 5.000 dolar pajisje këtu jashtë përdorimit që ende janë inventar kontabël, sepse deri në vjesht 2013 nuk ekzistonte koncepti inventarizimin të spital. Tu në periudhën 2008-2009 ne kemi gjetur barna të skaduara në vlerën rreth 100.000 dolar. Dhe gjithashtu, një sasi jo e vogël pajisjesh mjekësore, të ardhura dhurat, nuk është inventarizuar kur. I pyetur nga gazetarët për mungesën e citostatikëve në shërbimin e onkologjisë dhe në largimin e kompanive të mëdha farmaceutike nga tregu shqiptar, ministri Beqa e mohoi këto informacione duke thënë se kompania në fjalë ka përfaqësuesin e ri ligjor dhe vijon aktivitetin normalisht.